Nga deti me uret e Cristalda të Klientos në rajonin e Kampanjas në Itali deri tek plazhet Maknice të Shqipërisë, ekspertë e udhëtimeve kanë përzgjedhur 10 destinacione ideale për pushime ekonomike. Shqipëria cilësohet si një nga destinacionet më të përballueshme në Europë dhe vitet e fundit është kthyer në një nga zgjedhjet më të preferuara për pushuesit që kërkojnë plazhe të mrekullueshme, natyrë të paprekur, histori dhe gastronomi autentike me çmime të arsyeshme. Çfarë ja vlen të vizitoni? Ksamilin padyshim me ujërat e tij të Cristalta, Sarandën, qytetin historik të Beratit, Vlorën, si dhe parkun kombëtar të Butrintit, një nga thesaret më të rëndësishme arkeologjike të Mesdheut. Turistët mund të shijojnë plazhet e Rivierës shqiptare, të marrin pjesë në ekskursione, të vizitojnë sitet e trashëgimisë botërore të UNESCO-s, të eksplorojnë natyrën dhe të zbulojnë fshatra dhe qytete me histori dhe kulturë të pasër. Duhet të provuar padyshim dhe gastronomia, duke nisur nga byregu tradicional, peshku dhe frutat e detit të freskëta, si dhe baklavaja, një nga ëmbëlsirat më të njohura të kuzhinës shqiptare. Shqipëria mbetet kështu një nga destinacionet më të kërkuara nga turistët, por jo vetëm për pushime luksi, por edhe për pushime ekonomike.